Bashkimi ka publikuar ditën e sotme në profilin e tij në Instagram një kolazh me foto nga Amerika. Mos mbase, dëshira e bashkimit këtë kohë është largohet për të shkuar në vendin ku është rritur. Mos mbase dëshiron që të lërë aventurën e Shqipërisë deri më këtu dhe të rikthehet tek familja e tij. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Tek prindrit dhe tek jeta që ai bënte përpara se të hynte në program dhe përpara se të rikthehej në Shqipëri, çfarë do të ndodhë mes tij dhe Alvisës nëse bashkimi vendos të largohet? A do të jetë Alvisa në planet e bashkimit për të shkuar me të në Amerikë, apo do të jenë të ndarë për disa kohë? Ose mbase për fare. Kjo mbetet për të parë nga vendimet që bashkimi do të marrë për jetën e tij.